Komunizmi në epokën e tij. Kështu titullohet ekspozita që do të prezantohet sot në pavionin e diktaturës në Muzeun Historik Kombëtar. Dhe për të mësuar diçka më shumë mbi këtë aktivitet, un kam kënaqësinë që kam në studio zonjën Jonila Godole, drejtoreshe e Institutit për Demokraci, Media dhe Kulturë. Mirë se erdhët në studion e Radio Tiranës. Faleminderit për ftesën. Atëherë, zonja Godole, sot prezantohet ekspozita Komunizmi në epokën e tij, që është një bashkëpunim i institutit tuaj me Fondacionin Federal për Studimin e Diktaturës në Gjermani dhe Muzeun Historik Gjerman. Mbasi do të ishte me interes për dëgjuesit e Radio Tiranës, si lindi ideja për këtë bashkëpunim, për këtë ekspozitë? Po, kjo ekspozitë në fakt është bërë gati, le ta themi, nga Fondacioni dhe historiani Gerd Könen vitin e kaluar, ku ishte 100 vjetori i fillimit revolucionit të tetorit dhe pastaj etablimit të ideologjisë komuniste, po them, në gjithë botën. Unë kam parë në vizitat e punës që kam pasur aty, kam pasur rastin që ta shija nga afër ekspozitën dhe mendova që do ishte mjaft e rëndësishme edhe për publikun shqiptar. Ne njohim pak, jo shumë, po njohim pak, po themi, komunizmin ton, por nuk e njohim atë në raport me të tjerët, pra në raport me vendet e tjera dhe mënyrën se si u etablua kjo ideologji komuniste, si a doli ajo nga viti 17 dhe më vonë pastaj me Stalinin, pra si a doli ajo që të vendoste një regjim të egër në shumë vende të lindjes, por jo vetëm në lindje, është në Kinë, pra dhe në Amerikën Latine, në vendet të tjera të botës, si a doli ajo që të përqafohej për dekada të tëra nga një numër i madh intelektualësh, artistësh, të cilët e mbrojtën, le ta themi, këtë regjim, dhe në fund fare, pra si ka mundësi që, sidomos te në Shqipëri, pra mësimi për ne, pra si ka mundësi që ne nuk merremi më shumë me këtë ideologji e cila jo pak, por mbi 100 milion njerëz mendohet që kanë humbur jetën nga si pasoi, po themi, këtyre regjimeve staliniste të cilat u instaluan sidomos në vendet në gjitha këto vende së pari viktimat më të mëdha kanë qenë në vetë Rusinë, në Bashkim Sovjetik të atërshëm, por edhe ne si vend i vogël që ishim nuk kemi pas nga viktimat. Jemi të shqyrsuar një nga vendet që ka pas diktaturën tegër komuniste. Për këtë ne duhet ta njohim mirë, pra ja, dhe kjo është një mënyrë e mirë të shihni ekspozitën tonë, ekspozitën që ne kemi mundsuar në Shqip, se nuk e kemi prodhuar ne, por që ne kemi sjell këtu, unë e kam përkthyer. Këtë ekspozitë me jashtëmase shumë foto, ndër të cilat nuk mund të mungojë dhe Shqipëria dhe diktatori Jon Enver Hoxha aty brenda, sidomos ku flitet për krimin e kultit të individit. Në një nga këto postera gjigant është edhe Enver Hoxha me foton e tij të famshme gjumë me popullin, por edhe fotografi të tjera. Por është e vërtet, pra ne nuk kishim bazë diktaturë më të egër, sepse më egra ka qenë Bashkimi Sovjetik aty ku ajo u etablua, themun, ka vazhduar natyrisht në Kinë, ka vazhduar në vende të mëdha, themi më egër sepse dhe numri i viktimave ka qenë jashtëmase i madh, por në një vend si Shqipëria ishte absolutisht shumë egër sepse nuk ishte bërë këtu revolucionit tetorit, pra nuk u shpik këtu, nuk është se u bën në Rusi siç u ngrit dhe domethënë se si u soll kjo këtu, kjo ideologji dhe si mundi ajo të përqafohej 45 vjet nga populli, se duhet thënë populli përqafoi këtë për një kohë gjatë, për ndryshe një sistem nuk qëndron në çastin që ajo nuk gjen mbështetje të madhe në popull. Mënyra domethënë e terrorit që u shtrua këtu, si ka mundësi që me çka ka ndodhur në këtë vend ku mbase një ndër tre shqiptarë që janë viktime atij sistemi, pra një tretë e popullsisë, si ka mundësi që ne nuk flasim për këtë? Dhe për këtë arsye unë mendova që është e rëndësishme që ne ta sillim, sidomos tani në shkurt, mund ta kishim bërë në çfarëdo lloj dite, mund ta kishim. Nuk është rastësishme për paraqitja e ekspozitës tuaj në shkurt, dhe pikërisht sot, në datën 19, i vete 67 vjet përpara, në 19 shkurt të vitit 1951, kemi incidentin e bombës sovjetike, që të jashtë quatur e bomba sovjetike, pak kohë pas të cilës u pushkatua 22 intelektual, pas një faj, pas një gjë, thjesht pra si të dyshuar që kishin gisht në këtë gjë, dhe cila ishte gjitha inskenuar, një inskenim i sistemit për të shtukur prap një numër të caktuar intelektualesh, për të shtukur elitë. Kjo ishte e rëndësishme për të vendosur sistemin. Dhe dita tjetër që ishte shumë e rëndësishme është data 20 shkurt, që është për mua dita jon e kujtesës, mbase jo zyrtare, por unë e shoh gjithmonë kështu. Është dita e rrëzimit të statujës së diktatorit Enver Hoxha, dhe që simbolikisht për mua personalisht si Jonila, ajo po themi simbolizon rënien e diktaturës në Shqipëri, pak në atë sistemi, dhe fillimin e një epoke të re, e cila për fat keq, edhe ajo vazhdon akoma që të jetë problematike, por sidoqoftë
qoftë jetojmë në një vend po themi demokratik dhe jetojmë në liri, mund të ikim nëse nuk duam që të rrim këtu, por atëre nuk mundeshim, ha? Po, është që për të bashkangjitur datave të tjera të muajit shkurt dhe 27 shkurti 1967 që ka nisur lufta kundër besimeve fetare. Absolutisht. Pra, jo muaji shkurt, ne zgjodëm këtë datë që të jemi afër 20-s, 19-a, por i gjithë muaji shkurt në fakt është një muaj kujtese, në fakt ne kemi ditët e kujtesës dhe këto i bëjmë zakonisht në tetor, nëntor, për arsye të tjera, për arsye organizimi, po muaji i vërtet i kujtesës në fakt është muaji zyrtar i kujtesës për Shqipërinë, është shkurti, me këto data të rëndësishme që ai ka. Dhe autori kësaj ekspozite është historiani gjerman Gerd Koenen. Gerd Koenen është interesant, ai nuk mundi të vi këtu, ne do ta rishfaqim atë në një periudhë të dytë pas pak muajsh. Këtë radhë do vi kuratori i ekspozitës, Ulrich Schmeller, që është edhe përfaqësues. Po, ai e ka kuruar, ka gjetur fotot dhe historiani ka bërë tekstet edhe konturin. Gerd Koenen është do ishte interesant po të ishte sot këtu me ne, po që do të jetë brenda këtij viti, po sepse ai vetë ka qenë komunist, siç thot ai, në Gjermaninë lindore ose ka qenë mbështetës i frymës dhe ideologjisë komuniste kur ishte shumë i ri në moshë, siç janë rind, besojnë të revolucioni, besojnë që do të ndryshojnë botën, kështu ka qenë dhe ai, ka udhëtuar në Rusi dhe vetëm atëherë, pra ka parë, pastaj filloi që të shihte që ai këtu ka një gjë që nuk shkon. S'mund të themi që po vendosim rendin më të lumtur socialist, kështu thot ai, bazuar këtë mbi vrasje, mbi eliminim të elitës dhe aty dikur me kalimin e viteve duke studiuar, ai pastaj është kthyer, tani është në moshë të madhe, normalisht ka reflektuar dhe ka bërë disa libra deri tani, në cilin merret me gabimet e veta dhe të tjerëve që e kanë parë historinë në atë kohë, kam parë në këtë optik. Mua kjo më ka pëlqyer shumë dhe kam vlerësuar jashtë mase këtë kontribut, sepse kjo do kishte që mirë të ndodhte edhe në Shqipëri, pra thjesht kam pritur një gjë e tillë të ndodhi këtu, historian të asaj kohe, të paktën ta bëjmë për Shqipërinë, të cilët kanë jetuar atëherë, por dikur, jo tani pas 27 vitesh, do kisha pritur pak më përpara, dikur në fillim të 90-s të na tregonin atë dyshimin e tyre gjatë rrugës, por kjo që nuk ka ndodhur, nuk ka ndodhur në Shqipëri. Kemi vetëm një dy autor të cilët kanë thënë, që kanë qenë në një farë mënyrë pjesë sistemit të caktuar, mbajmën këtu debatin me Kongolin, kur tha që ka një breng, kishte një breng në jetën e vet dhe e tregoi dhe të gjithë ju hodhën Kongoli duke ju hodhën duke kritikuar pse sot, pse ti thua sot. Dhe në vend që ne të na kishë shërbyer ai moment kur Kongoli tha, më falë, do me thënë, pra unë kërkoj ndjes për gabimi që kam bërë, duke u futur në strukturat caktuara të kohës së tërshme, unë kërkoj ndjes për këtë në vend që ta kishim marrë këtë si një rast për të përfituar, të kishim përfituar nga rasti për të hapë një debat që ta bënin shumë veta, nuk bëhet fjalë për të thënë, hej, ti je fajtor, do të fusim burg, pra ne jemi shtet demokratik, por do të kishte qenë e rëndësishme që ne të hapnim këtë debat edhe të fliste shoqëria hapur në mënyrë që të vendoset këtu, pra të ishin ndarë ca gjëra. Nuk ka bashkëfajtor dhe bashkëvuajtës, ka viktima, vuajtës, rezistent të një sistemi dhe ka të tjerë të cilët me heshtje dhe me pragmatizmin e tyre mbajtën në këmbë sistemin. Mbas edhe nga frika, është njerëzore, se unë flas sot nga aspekti demokratik, se sot nuk na gjen gjë. Por në kohën e atëshme të flisje ka qenë lirë, të ikte koka dhe normalisht unë e kuptoj që njerëzit do ishin më pragmatistë, më të kujdesshëm për jetën e tyre, por prisja që në 90-ën ta thoshin që hej, ne kemi bërë këto gabime dhe sepse kishim frikë. Dhe pikërisht ajo më fal. Ose ky prononcim, ky pranim, është edhe ajo që ka kërkohet në një masë të gjëre dhe nga ata që e kanë vuajtur, drejtë për së drejtë. Do me thënë kjo është, natyrisht kjo e gjitha kërkon një vullnet politik, në mënyrë që të funksionoj mirë, duhet që një shtet i ri, një sistem i ri që vendoset, siç ishte në këtë rast sistemi demokratik që në 90-të, po themi në 92-shin të zgjedhjet e para të lira, pra që kur vendoset sistemi, gjëja e parë e tij është dënimi i krimeve, gjë që edhe këtu u bë, por bëhet gjithmonë nga njëra palë. Pra pala që është në pushtet vendos mirë apo keq për diçka dhe pala tjetër nuk e mbështet. Pra nuk pastëm një konsensus mes palëve politike për krimet e atij sistemi. Po, të thuhet me shkronja të mëdha, ai sistem ishte kriminal dhe ai sistem vrau njerëz, me mira njerëz. Mos harojmë që Shqipëria do 2 milion njerëz kishte, ëh. Në raport me ai sistem internoi 10 mira familje. Viktimave është mjaft pra, madh. Pati jashtë masë shumë viktima dhe përdori gjithë makinerinë e terrorit në një vend për të zhdukur elitën politike të këtij vendi, pasojat e së cilës i ndjejmë deri sot. Pra për të zhdukur mendimin e lirë, për të zhdukur e di se çfarë do të them, të zhdukësh mendimin e lirë, të
zhdukësh individin dhe të krijosh njeriu në ri, i cili është thjesht një qenie e cila i përshtatet të çdo lloj sistemi dhe ul kokën para çdo autoriteti. E di se çfarë do të thonë kjo, do të thonë të kalojnë edhe 10ra vjet të tjerë që të ndodh një lloj, po themi, të rrugullohet geni, do thoshë tani nga ana metaforike, po ky dëm i jashtëzakonshëm që i është krijuar shqiptarit. Dhe do doj jashtë masë do doj edhe një herë kosa kaq, pra po them 50 vjet plus 500 vjet pushtim osman plus gjithë ato vite gjithmonë me të pushtuar, gjithmonë asnjëherë duke pasur një shtet që të merrte frymë tamam dhe të krijonte instanca, të krijonte sistemin demokratik, të krijonte shtetin e të drejtës, që ne e themi shteti të drejtës, quhet asnjë mos ken frikë nga ato që thotë, sepse ligji nuk do vi sipas maliqit, ti biri, por pa. Në çastin që bën diçka që me të vërtetë e ka bër, do përballet me drejtësin, po jo thjesht sepse nuk i pëlqen të parit, nuk i pëlqen shefit, nuk i pëlqen kryetarit të partisë, nuk i pëlqen atij që është në qeveri. Pra e di çfarë do të thonë kjo, do të thonë deformim gjenetik për një kohë mjaft të gjatë. Është ajo çka i lëm edhe brezave, historia, po, sep... që është deformuar. Historia është e heshtuar fare njëherë, e cunguar po fare. Dhe heshtuar quhet që në kurrikulat shkollore sot, nëse do marrim tekstet që Instituti për Demokraci, Media dhe Kulturë bashkë me Konrad Adenauer dhe me institucionet tjera kanë përgatitur në gjithë vitet e fundit, janë ku e ku më tepër se sa 4 faqe, gjithsej që bëjnë ata në gjithë sistemin shkollor për diktaturën Shqipëri për 45 vjet. Pak më të ishin 45 faqe, themun. Dhe janë vetëm 4 faqe në të cilat ju shikoni në përgjithësi rolin e madh të shtetit, investimet e mëdha që ka bërë shteti komunist. Është një gjë e turpshme. Imagjinoni tani që librat e nxënësve gjerman të jenë të mbushur me investimet që ka bërë Hitleri. Normalisht Hitleri shtroi pjesën më të madhe të autostradave të Gjermanisë, por nuk e shtroi sepse e donte vendin, e shtroi sepse duhet kalonin makina, duhet kalonin në makina që deportonin hebrejnë dhe gjithë të tjerët për t'i çuar te dhomat e gazit. Dhe normalisht duheshin rrugë më të mira, më të shpejta, të kalonin më shumë njerëz. Pra, për arsye krejt pragmatiste, të njëjtën gjë bëri Enver Hoxha këtu. E çoi elektricitetin në çdo vend në mënyrë që të dëgjojë radio dhe në mënyrë që në këtë radio të dëgjojë propaganda e tij, i bëri gjithë këto rrugët e kështu në mënyrë që të kalonte, të shkonte gjumë me popullin dhe të përhapte propagandën. Në çastin që ne mendojmë që shohim të mirat e atij sistemi, atëherë çfarë kemi bërë? E kemi thjeshtuar të keqen, po themi, atij sistemi atëherë. Patjetër që nuk mund ta shohim bardhëzigjen, patjetër që gjatë 45 viteve njerëzit jetonin, dashuronin, kreonin familje, familja ishte shumë e fortë, por kjo nuk vinte nga diktatura, nuk është një produkt që na e dha diktatura, por është një produkt që shoqëria njerëzore që vet njeriu e ndjen. Në çastin që nuk mund t'i besoj, pra mungesa e besimit, një qeverie normalisht do i besoj familjes dhe normalisht që familja do jetë shumë e rëndësishme, familja e ngushtë po them, do jetë shumë e rëndësishme. Dhe të pranosh pikërisht atë që ka ndodhur me të gjitha këto element që ju that deri tani, nuk do të thot absolutisht që të mos e pranosh që kjo tek e fundit ka qenë një pjesë e historisë sonë. Se ka mjaft nga ato që e mbyllin, le të themi, këtë diskutim duke thënë është pjesë e historisë, duhet ta pranojmë. E para një do thot ta njohësh dhe këtu po i drejtohem tani brezit të ri sot, e ftoj natyrisht i ftoj klasa duke filluar nga sot që të vinë deri në fund shkurtit, mbase do ta zgjasim deri në mes të marsit ekspozitën mësuesit e historisë që janë të interesuar për ta ndjekur në mënyrë që ta shohin komunizmin ton në një aspekt më të gjerë. Aty do përballen me ka shumë pak tekste, ka shumë foto. Ka 25 postera, po, dhe ka mbi të gjitha foto, ka me smartphones, çdo i ri mund të shikojë barkodin, mund të skanojë barkodin dhe të futet në dokumentar të ndryshëm. Një pjesa më e madhe janë në gjuhën angleze, ka edhe në gjuhën gjermane për ata që e zotrojnë atë, për të parë çfarë ka ndodhur në Rumani, çfarë ka ndodhur në vende të tjera. Pra është e pajisur me një material veç atyre që shohim, pra ka një material tjetër. Pse bëhet të gjithë kjo? Pra ja, pra pikërisht për këtë. Ne nuk mund, le të themi brezirin, nuk mund ta kuptoj sot përse Shqipëria, përse sado ëndra që kanë ata, sado që ata janë shumë modern, nuk punojnë me të rinjt. S'kan asnjë dallim nga të rinjt në Gjermani. Përveç se nuk janë kaq të lirë mbasi në të shprehur sa që janë jashtë, sepse këtu dhunohen, gjykohen që në gjitha halkat e sistemit ton arsimor, kushdo që thot mendimin e vetë, natyrisht nuk duhet ta thot, duhet të thot gjithmonë atë që mendon zysha, mësuesi, ku e di unë, po themi drejtori, profesori, pasi në universitet kjo është një, për mua, një nga pasoja dhe një nga gjërat që na tregonin që vim nga një sistem, po themi nga një regjim, le të themi diktatorial dhe represiv, sepse kjo gjë akoma vazhdon që tjetë, sidomos te trupa pedagogjike, në gjitha halkat e arsimit, dhe kështu kemi mundësinë edhe shohim pra të rinj të cilët janë të lirë kur nuk janë mësuesit në klasë. Dhe kjo është për mua shenja që këtu ka një dhunim.
Këtu ka një dhunim të brezit të ri, në vend që ta lësh të riun, i riu është si veriu, i riu është i pjekur, po është edhe jo i pjekur, se kjo është faza, ndaj dhe një riu rritet, që ti kaloj gjitha fazat nga naiviteti të bëhet më i pjekur, në çastin që ne themi gjithmonë hej, çfarë janë këto budalliqe që ti thua në klas, si ç'ndodh ne kur vemi, i bëjmë aktivitetet tona, po themi ngrihet dikush dhe tregon që nuk e dinte këtë gjë. Dhe po themi mësuesja që thot po unë e dija që ti ishe nxënës i dhjetës, si ka mundësi mos ta dish këtë gjë? Mendoj thënë është dhe mendon se çfarë ndodh kur ne nuk jemi, jo mendon se ndodh kur s'ka fare tuaj aty në klasë, çfarë bëhet dhe i bën edhe të rinj që të jenë të mos e thon me zë të lartë mendimin e tyre, po kur ne i ftojmë në konkurset tona, kur ne bisedojmë ata, kanë absolutisht, ata janë shumë të lirshëm, duke qenë që ata drejt për drejt. Duke qenë që ata lëvizin surfing në internet, kanë shumë informacione për Holokaustin, ngado që të vën do u dalin këto gjëra, e kanë bërë në shkollë shumë më tepër se diktaturën tonë, kanë bërë Holokaustin, gjë që unë e kam quajtur shumë të mirë, jo vetëm sepse kjo nuk duhet harruar ajo që ndodhi me hebrejt, por edhe duke parë atë kuptojnë edhe pak se që pra kur dëgjojnë që edhe në Shqipëri ishte diktaturë, ju shkon mbasi e lidhin shojnë pak të me të përbashkët nëse mund të themi dhe ndryshime. Dhe nga kjo themi janë më të hapur për të dëgjuar se çfarë ka ndodhur, janë më të hapur për të pyetur gjyshrit, edhe pse i duan gjyshrit e tyre dhe ça thon hapur, gjyshi im është super komun. Një tjetër thot gjyshimi është mendon vetëm keq, pra shikon vetëm gjërat bardezi, po janë të hapur që thjesht i pyesin ata pa i gjykuar gjyshrit, ëh, pra pa i bërat ata tani fajtor, koha ka kaluar, por e rëndësishme është për ne që të hapet debati, diskutimi në këtë kuadër edhe sot hapja e kësaj ekspozite. Në orën ta kujtojmë për gjithë. Në orën 18:00, në orën 18:00 hapja e kësaj ekspozite në datën 19 ora 18 ka pikërisht i shërben këtij funksioni hapjes debatit edhe një herë që komunizmi ishte një ndër të këqijat më të mëdha që pllakosi, pra që na ra ne për pjesë të kalonim pas 500 viteve pushtim osman dhe pas të gjithë luftrave dhe pushtimeve të tjera, pra si janë vetëm, po këto janë më të hershmet, po themi në po themi mira vjet më parë, 2000 vjet më parë, pra gjithmonë ky vend nuk ka qenë i qetë. Por të paktën e shkuara më afërt e jona janë ato 45 vite, të cilat duke qenë që zgjatën kaq shumë, duke qenë që u bazuan me një represion kaq të madh, duke qenë që shkretuan elitën, mendjet më të mëdha të këtij vendi dhe për këtë arsye është për mua shumë e rëndësishme sepse pasojat i kemi shumë të freskëta sot. Pra nuk po marrim pasojat tani që nga kohë Bizanti, se s'ka lidhje. Po pasojat e kësaj tani i kemi ende sepse ishte me të vërtetë një gjë e bazuar, pra një pushtet i bazuar te dhuna, te terrori dhe në një far forme kjo është një gjë që vazhdon akoma sot. Natyrisht nuk ekzekutohesh më, pra nuk është më dhuna dhe terror, po është dhuna dhe terrori psikologjik, mënyra se si pushteti në Shqipëri se si pushteti në Shqipëri vendos gjithçka pa transparencë dhe qytetari është thjesht ai i fundit fare që merr vesh gjërat edhe pse i kërkohet vota dhe është gjithasë më i rëndësishëm në një rend demokratik. Pra këto janë të gjitha deformime të cilat vijnë jo vetëm, por shumë prej tyre vijnë edhe si pasojë e frikës së madhe që qytetari ka dhe si pasojë asaj që ne nuk e kemi kuptuar, qytetari shqiptar nuk e ka kuptuar akoma çfarë quhet rend demokratik. Këtë do ta kuptoj kur të ketë shtetin e së drejtës. Dhe shteti i së drejtës t'i garantoj secilit, po themi ta garantoj atë përpara ligjit, ëh, që secili të thotë atë që mendon dhe që të mbaj përgjegjësi vetëm për veprimet e veta, po themi, ëh, dhe jo të mbaj përgjegjësi, po themi në kolektiv siç ka qenë dikur. Duket thjesht si një fjali që ne kujtojmë her pas here, por që qëndron për të ditur nga vim, për të kuptuar ku jemi dhe për të parë se ku do të shkojmë. Pra është mjaft e rëndësishme edhe në këtë kontekst, jo vetëm e kaluar apo sidomos kjo pjesë pra, të cilës për cilën e folëm deri tani dhe i referohet edhe ekspozita. E kujtojmë edhe një herë për të gjithë dëgjuesit e Radio Tiranës, sot në pavionin e diktaturës, në Muzeun Historik Kombëtar do të qëndrojë e hapur mbase deri dhe në ditët e para të marsit. Po. Mirë, unë ju falenderoj për gjithë informacionin, për interesin për këtë temë edhe misionin tuaj që historia të mos harrohet. Ishte kënaqësi dhe detyrim njëkohësisht. Faleminderit të zonja Godole, ishin pra të nderuar dëgjues me Jonila Godole, drejtoreshe e Institutit për Demokraci, Media dhe Kultur, dhe folëm për ekspozitën Komunizmi në epokën e tij që do të hapet sot pra në orën 18 në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar. Ne do të vazhdojmë me të tjera momente në programin ton. Qëndroni me ne.